Agjencia Shtetërore e Kadastrës do të korrigjojë pasaktësitë në regjistrat e të dhënave në hartat kadastrale. Vendimi është miratuar nga Këshilli i Ministrave në fillim të janarit, ku është përcaktuar procedura për përmirësimin në tërësi të gabimeve në regjistrin kadastral. Harta do të korrigjohet për pozicionimin gjeografik të pasurive, sipas kufive të përcaktuar në dokumentacionin e pronësisë, si dhe atyre faktik në terren. Sipas ligjit në fuqi, ndërhyrjet në regjistrin kadastral bëhen vetëm në ato raste kur hasen probleme në të dhënat e pasurive të pasqyruara gjatë regjistrimit fillestar, të cilat nuk përputhen me aktet e fitimit të pronësisë dhe dokumentacionin që lidhet me to. Së dyti, kur pozicionin gjeografik i pasurive i pasqyruar në hartën kadastrale nuk përputhet me pozicionin faktik në terren. Një rast tjetër është kur brenda zonës kadastrale konstatohen pasuri të cilat nuk janë të pasqyruara në regjistrin kadastral. Gjithashtu një rast tjetër është kur për pasurin nuk është krijuar lidhja midis kartelës dhe hartës kadastrale, si dhe kur pozicioni i kufirit të zonës i pasqyruar në hartën kadastrale nuk përputhet me pozicionin faktik në terren. Dhe së fundmi, kur konstatohen mos përputhjet e pozicionit dhe sasisë sipërfaqes së pasurisë.